e re në Roblox, Blox Fruits. Ju shqipe veç e njefni këtë loje. Hajde, shqipe, ta morë questin, qko me questa, një qëto banditat, një shpejt banditat. Me pe 350 denar edhe 300 XP, ja shqipe. A, që me që këtë pas na? Jam John Cena, Edhe, shqipe, i mikë na qëto në? Që, që kena, që kena, au, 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 oh no, a që që, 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 kam për mi biti, kam për biti, e pas na një skill, ue, fort, shqipe, ke. Mushna qëtu, i. Që kemi, po që, hajde, që, hajde, që na, që, hajde, që, Kush ko? I, miti, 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 që imita, imita, ku është tjetër? Tjetëri? Qëki? Hajde, ti, hajde. Tek. Bandit level 5, ua, unë level 1 jam. What? Se? Level 10. Jam ti qa? Yes. Kam i, kam i qa qëto. Se në të ditë me kane të ngucë. E shti. I... Mete, mete, mete. Yes, Shqipe, po, më do këtë të na edhe do double XP me bon, shqipe, veç pak ta bëj double XP. Që, shqipe, morëm double XP, double XP janë, shqipe, por dje ma shumë XP, e të pak është që të në shoshë. S'po mu me ta kazu shumë e mirë, që kjo edhe pas unë në telefonin nuk duket shumë mirë. U edhe të menu, këto është items, më ku gjanë këto treasure, edhe shopi ku o blen frukta, e Robux më veç. Që ku janë zena të fruta, double XP qëtu, 100% do i kom ble me Robux, edhe këtu fruktat ku i blejnë, që, edhe pa. A mune s'kam pale për ato, e muj të statat, melee është për me grushta, defensa është për ma shumë energji për me pat kore është dhe kanë, e kjo shpatën, ma shumë damage e bon, edhe kallashin, edhe Blox Fruitin. Blox Fruitin është për me bo ma shumë damage kjo Blox Fruit. Unë është shqipe pa vajna, këtë të vajna. Që këtë, shqipe, se me që këtë jam të lujt veç. E shti mujna, e pas na kërë questin, po më të ka. E më dona edhe një herë, që shqipe, hajde, hajde edhe një herë, shqipe, për vajna që për bandit. E shti kam double XP, për një 20 minuta shti. Hajde këtu. U, i dapë. Shqipe, këshyre këtu, ku pa që, që është, këshyre. 13 damage. E kjo... Nita, nita. Ja s'pi të qëtë. E, bane... Që që në madhe. Këni. Që? Që, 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 në mëni. Emi. Ej. Ej, ej, ej. Kam me të mite. Ju se dini, unë jam asaj fort jam të kjo loja. Se ne kom luj këtë lojë, kom shku deri gati 1000 level. Atë ne kom lanë, se s'më ka dashë, më shumë ka ardhë qefi prapë, ta thash ta bëj një video. Shqipe, se të bëj video ala me këtë lojë, please bëni like e subscribe, se subscribe bëni shumë, shqipe, se unë shumë për mas jam, shqipe. Se kom patë edhe një kam qejtër, që e kom patë 40 suba, ama e kom lanë se kom patë gjithka. Shtjamen, oh, po s'pëni, ata mi të qëto. Bëna level 10, masë në më shku te Islandi ditë. Te Islandi e majmuna. E kja më në majmun. Më shkruani një kodë në koment se unë jam majmun. A nëse i du bananët amo, mos më thujni majmun. Mos gaboni. Anita, jam të të këshirë. E qiri komentet, mos gaboni. A, u, edhe një, edhe një, të në Anita. Po, hajde që, hajde të. Po të mi të Ec, ec, jam John Cena unë, e këtë grushe të qaj. E qështi. E mu, hu, stau, se pas ka, pas ka shumë, është një së e loj. E shti muna, e ble një, shë ka në qëto? Shë ka në qëto? Shë pas ka qëto? A, qëto më duke është fruta kam për blejnë. 5000 unë s'ka pare një. Unë kam veç 1000. E ke shpjatët. Shpat, ja. Ala me grushta për të more. E shti janë shumë e ble Island, ato, ato Island janë anija, se ato anijat janë atë me Robux, ama këto janë. Pa Robuxa, ta vlejtë që ketë. Bre. Shka, marrë kjo. Hajde, të qlajt leje. Hajde, shti shqipe, nuk ku po shkojna të kompis, na ka thënë. E, qari. Ah, pas kam me qitë vak shumë shqipe. Le ta bëj pauzë shqipe, ta kazojmë se. Të pa shqipe e lendin. Që shqipe? A me në mritëm? Gatina. Me këtë anijën ma të keqen botë. Kësha lejta të qetë të qiko ma është që gjim. Edhe këtu është për me blej, ku e di shka ka që. Një bos është, edhe me blej frukta që gjim. Ama fruta blejnë pi qëtu. Që gjë janë, edhe pa ka që rrethi i bashtë, që gjë, që gjë. Blej. Ama që më kanë level 50. Shka kanë që e qes kanë. Qes, qes, qes më duhet. Yes sir. Është një quest do të me mo shqipe. Hajde mona quest e shqipe. Hajde. Këse be, këse. Në po kam shumë energji të pak të në tok 160. Kjo është health. Po, hajde qysh mi thonë. Monkeys. Hajde, ku janë monkeys? Që kanë? U kam ju shkip, moj i me. U që ke më shtëmi për doshti. Yes sir. Yes sir. Se shpëtori krejt, se nuk se janë të fort, të. A mos të shqipe mujna me mi qëtë. Ok, shko ve. U, a tha që jam të zina, kana, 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 kana. O ti që ka për të më, a, do të më kanë një me, do të më kanë level 20 për more me këto njerëz të qira. Pse be qështu? O, do, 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 që kime, që kime, që kime, po na? Ajde, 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 bubi, ajde, ajde. E mita, u level një më lajt jam shtim. Ej, ej, e ma më këtë në të, shko ma që të kanë në kanë komplet. Nu, kështu të ikë. Hello, po jam pak. Shqipe. Hajde shqipe edhe një jam ka me shqipe. Hajde, hajde, ku jam? Që, që, që. Yes, yes. Dek, dek. Dek, dek. Hajde, hajde. Bro, si shqipe se t'jeni të një. A më kushia jam se diçka të bon. Ata pre bari, më do ka edhe am të një do pugla, se di ajni, ajni një shqipe ju. A më shumë... Ka, po ta kthe, po ti theshin vesh të vlla. E qka ke shqipe për video, të dëna la video me këtë loj Blox Fruit mi të majmuna. Please bani like, subscribe, bye!